Baktım 3 milyon kredi. Morris as nuk ma qeshin telefonin ose kurier, a njerë për Zvistrës, pare. Qa po me kesh ti? Po i ka rëmë dorë. E dhe, kurier a për Zvistrës kisha pare. S'kisha, kisha? Kisha, kisha, kisha. E dhe mund gjithë në krejtë, a, vish më rëshin krojnë. Deri sa, jongra, mi hangrë në fakt, bashkë jongra, me ta. Me jetë anë zerë. Qështu është gjithë, grek. Si shë a kërka. Sa e më shpe. Ja nisa me hivis lugove. Lugove. E ka pa dukatën e mamit e pa ta shqit krejt. Babi që vërni. Krejt. Ta është e ma... Një kome jam, ja u buë sa dy komët. Majën shumë, se... Së kësha ka me marë, majë mërë shë këtë, propën. Së kësha më venat mu thonë krejta, së kësha më zgjojshë, së nëgjojshë venat ishë, propën. A din këto dy damarë që jënë kështë kryesor, që lidhën shamëll të pumpa e zemës, të, e dy ondë, e qëto që është një damarë, dy komët, e qëtë që. Dere sa majën komët, u buë trombuza. Nuk disha ku gjesh, të në ditë të vishë në flesha, të notën që të që, edhe tani mo vendohë si mami në shkitë shpinë. Se shkohen shumë vene, po së më isha me më këthej mo normal që gjesha, ku përë. Se kjo ma shumë së muj psikike se sa fizike, të kizat fizike i kalën dhe qysh, mas dy jave. Hajde, një muj, maksimum. Po psikikat, lërë, po është shumë zërë me kalinë. E dhe erë një u konë i bujanurë, që të bëllë. Një djallë, që e pata një, edhe tha është një klinikë ruse, që shtë që shtë në Beogradë, po është shumë e shtrajtë. Aja përpës që ta pastrën organizmin, dhe me thonë pastrën kështu me trupe me... Kupo dhe ju kam bushë, kene atë tasën të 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 të. Ta bënë një farloj i bogajin e thirët, i bogajin, një farë procedurë që për ta qëti një barjerë në tru që mësë me posë më kriza psikologjike. Ardi, pasala po... këtë më mështë të qëta, të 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 qëtë. O krija përna, le me përbua beta që apë në jutin. Po, një veç që të regulojnë. Po, anë i të regulojnë, sa i djetë me regulojnë, të full të ardit. Ajde. Ndo kësë me qëllim je ka e bërë. Për posë asoj, ta bënë edhe i bogajinën. Shko është e? I bogajin ishë, hira e parë që një vanë atje në Beogradë, që shemëll për vese, kur ki diçka naj vesë. Shko është në vesë, se ti që është? Naj diçka shemëll kumurë, a vedin që me ta hekë psikës, mos me lujtë ma kumurë, ose droga, se droga së muj psikësike, ma shumë dëso fizike. Fizike pëse po, po fizike në kalem psikësike është, a vedin. Se shemëll zisë herë e lejsh, ka pas raste këm lonë, ka ka një muj e gjys, po momente që është isha naj dilera, është isha naj shok, pa përden, me njëherë më kapëshin ato cikletet, ha që këtë marra petë. E, shkua, tani nësë kërë, si isha moj, hina minusi për te minusi. Tani mami, gjeti një kolegë dë vetë punës që përnë në aeroport, edhaj në ka naj ka, në ka ngullë qëtë, flështë, për vëlloj. Shumë njërë e këna shqipin. Tepër lirë. Po mami femën, nësë isha kërka, më gjallorë t'i kësha në Greqi, të vedin. Dhe mu u duke si për shpejtë se mo ishë grota e fundit. Grota e fundit që në... Qështë grota e fundit? Adin, e jemja. E fundit që mo, vishë, preqenisht, ose sëtë se dita ditës me dik. Të vedin? Dita ditës me dik. Dhe prap? Nëjse, e shetëm ypi autobusit, unë e ishë kujesh në flesha. Kujesh, Belgram. A i ke di që i përjenis për atja? Po, po, në e kom ditu, në e kom pranu. Po, në e pranuva se nuk përjetoj shë kriza, Ardit. Qësh nuk përjetoj shë kriza? Që ta kalzej? Qësh? Libelja ta kalzën, ta një bankë kriza në fund, se po kam qek, në ngu. Në gjek pa dole? Kërë këndjek. Shemëll kjo klinikë ishë që une shkojsh a ushtri isha në spital, jo me
infuzion, se këtu pa ta shtrinë në spital Prishtinës, po me infuzione, me... Do asi, po ti për jetë e kriza, vlo, ti asë nuk të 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 kemë shtri. Pa vetër, qatë një mëshë, qamë një mëshë i mu infuzionet, pali dhe kur gjesh. Që me thonë, asë 8%. E aty, jesh procedura që shamëll shtri është, edhe në momentin që shtri është, të adhojnë një farë, si qëmë, si tomëll. Një farë anestezioni, si tomëll, shprici ishë gjonë, që të i malë, u futë kemi një aparatur, edhe për 3 sekunda, papë shtë i kënë gjumë. Për 3 sekunda ishë në gjumë, papë. Gjatë gjumët i flejshë edhe u pastrejshë. Dhe më thonës, une u gëzova që gjithë, egzistej ka një klinikë që ti së përjetën kriza, i kalenë dhe me thonë, pastru është pa përjetu kriza. Po qava ma, që to une, qërë, edhe ke hajrë, po kërë e kom kuptu, ati une dëshlujta. Se me pas ditë që më kësh ndodhë që kje që pjo kalëzë qëta është, që isha shku kërë. Kër shkuven atje, tronit e zemës shumë të kadashme. Dhe prapë? Në jetë ahi me të plasme qajmë. Tronit e zemës shumë të kadashme. Te e për shumë, so që... Michael Jacksoni që ka dekë pi që soja, din që e këtë i kënë doktori. E mu së guzëshme me madhonë që atë procedurën, se... Thëjke, me bu me të adhonë, në shënë zemra dhe shkënë. Ty duhet të një një of ditë me të forcu me infuzion. Kaka. A, ku më kam bështë të që. O, ardit. A, ljuva, ljuva. Ku mu këthuj të ashtu në pi Beogradu. Mami vetë shkëj. Ku mu këthuj. Ku. Pe që më kanë shtinë, me një farë bëllume. Kap që atë infuzionin, një of ditë. A di qëfar kriza? Kaka! Për zirja? Ja, ja, për grekën e qërë. Qësë mujë qërë? Ko, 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 e kësha. Qështë të qërë? Shësha zinit, bam. Shësha kryshë të abdhen. Njësit, ftofter, ftofter, asë. Halucinacione, shësha, bërtit shësha. Qëka shësha kërë halucinacione? Tu le forë, dhe teshmet, janë njësha me teshë. Abdhen, barki, dhim. Një of dit. Pa flajt, një javë ditë rrash, pa flajt, pa hongër, pa pima, këto së përbëna e sopë, edhe kriza. Po, ku gjesh, mëri, haj, zëtina, du të ibish me të shku menja. Vjallë të, no? Uff, edhe plus kriza psikike, kriza fizike, gjumë me mohesh, asë një minutë gjumë, një javë ditë, asë një minutë gjumë, para mëna. Si kja filmi dja që kena pa? Asë një minutë gjumë, një javë ditë. Kurorë si sot e di, e di le u konë. Doktorë më ka bu nesra, kime him procedur vishë 2 orë. O, më ka duke si kume diçka bu edhe dhe nesra. E u bu ora e 6 sa pahit, jenarë më kanë marë ata, jem shku poshtë, po anë i kumë duru krizat shumë. Mrena, atin se kësh pacienta aty, se në mjënë e duroj shumë dhimtë. Tepër, jem qëse tipi që shumë i duroj dhimtë. Kësh aty pacienta që edhe pse e mërshën atë procedurën, nuk i mërke në gjume edhe u sëllë që na bëshin kriza, bëshin panik në klinik. A one mrena që të ishtë pa e bezdis asë një motër, asë doktora, si qa më jepshin që ta, s'klip shakur që ishtë në isë në ekstra. Se të disho që lypë, s'ki shakur me të bërë, pa e bërë të vetën bëtja hova. Edhe shkova nesër mën, ta është me një gjetën ato zemrës, trollit e zemrës ato këtu, se ta është me s'kisha vena. Ti, s'kisha, une nuk kisha vena ku me marë, ma fëtën një cerë që i ka që. Të ka! Kështu që silo, si infuzioni që është, bashkë më pumpën e, ku pumpën zemrës, a dirë këtu, një gjallë kërësurë. Edhe që të... Vena kërësurë, qëtë qëtë në qëtë? Po, a më të këtë, ma shqinë, edhe ma lëmë ishë kryshko në altë, a vidim, që pishë aty të mi japshin infuzionin. Qatë që ma lëmë fap, ju më shtri, pas 3 sekunda, 1-2-3 më lëpë, më ka marrë gjume. U, ardit, më ka dukë, si me flajtë 30 vjetë. 2 ore gjysë, zdi, akum flajtë 2 ore gjysë 3, po më ka dukë si me flajtë 30 vjetë. Ta është ata më rëshën të krytë. Më pëtën se traunit e zemës, me këshyra, po... 1-2 orë, që është të qepë,
I kalova, o kur jam qu, o ma kështon zotin i vardhej fuqia. E mu erë pak ngjyra, për den e ftyrës. Se flejta 2 orë mas njave. Tanit për dit zotit, ma zgacin procedurën, shtu që. Tani, mas e i kryva, se kom pas me kështu etapa. Mas e i kryva ato procedurat e pastrimit të organizmit, u ktheva këto, apet shkova, apet u ktheva. Herën e tretë më shkoj këmbu që ati bogajina. I bogajina shumë interesant. Te e prej shumë interesant. Dështete praktikuhet, dështete s'praktikuhet. Për shkak depresionit, se më në shmeralën depresion të thellë që mu me hupë. Mas i shërot, mund më rohën depresion, a qështë? Që të kalëzaj. Depresion me bu me bu që ati bogajinën, në rast një 100.000 ose 1 milion, bjen në depresion. Kuk. A vëdin? Ta më puna. Ja. Ta është, do shtete praktikojshin, do se praktikojshin. Ta është, para se me bu që ati bogajinë, ma dha një manual, aty me ledzu, që kohet, që shkohet, edhe me nëshkru të vetë. E qaj e bogajina, për ta qitke të barierën, tru që ma mës me pos kriza psikike, dhe nëse ka shënë e se mës me të dhomë me marë. Edhe, shumë interesën e i bogajina. Dë më të orë, u shtriva në fatë, që aty kësh qatë klinikën, për që ato në kanë qepë shumë me hapë një sësillë klinike në Kosovë, te për shumë, që aty për pas drogave, aty kësh njerë që kësh u kurojshin prej rakis, u kurojshin prej gjemlën, prej kumorës, që jo është për drogave, për shdo vese që kësh aty u kurojshin, u ljupë shëshërim. Edhe u shtriva, une u pata shtribile me njëtë Beogradit, jo të malit zinë, një varë Miloshe ka posemin. Aj u shërejke prej kumorës. Pa shalojnë, për i shalë më shëru prej kumorës. Aj, asë nuk pike... Bigjozi. Asë nuk pike cigare, asë alkohol, asë droga, asë kështë, vishë në kumore në ngull, prej kumorës u shërejke. E të param në të njëta terapi që i merë shane, i merë gjellaj. Po, se edhe kumore është smuje. Kumore është shumë tështë, kumore është mazisë droga. Njëta të vesë ajo është. Vesde? Kumore është një që në mazisë droga. Valla, e thuj se njëjtë. Ama, jo ma kështë. Edhe ushtrim aty, ta është që të ndishka në krynë vesh, e ndërë që një muzikë tjetë, se përshqë zëjtë, voltë e detit, pjumë, abdin? Fryma, voltë e detit, zëjtë, tjumë, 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 këtë si relaksumëse. Shionë. Edhe ndishka në sy, edhe në kry, edhe ta është të adha një hapë që i kashë, që aja ishë i bogajinu, thërë, këtë që i hapë. E pive një, rënejt e 5 minuta, ta një mas 5 minuta, që i kja petë, e pish edhe një, ta një menajt shtrit. Gjatë që asaj periude, unë e kom jetu jetën, prej momente që ja kom njëzë me kujtu. E shesha vetën tu, prej shemëll 4-5 vjetë. Tu rritë, po e shesha babin, e shesha mamin, senet e mira, që akum kalu, senet e këqia, overdoza, trehmet, sa kojsha, sa kesha, sa rrësha, se... Gjatë dëmëtore, dhe me thonë, e kalesha jetën, dhe me thonë, ja bësha jetës një restart. Prej, kur ja kënjës me mojtë, me ndërë sa vjetë, qashtë vjetë sa i ki. Edhe keqë ato që ishë shë, të vëdin. Deri mas 12 ore, ma vishë kur erë dhe jo, shumë interesant, o. A ka që të që të bështë? Që shë shë vetë. Boga? I bogajina. I bogajina. Që shë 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 vetë, të vëdin, shë shë do s'ki ditë që në vëdin, të rritë, të senet e mirat, këqia, sa kojshë, sa keshë, sa rëshë, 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 s